kemi folur, të kemi parë, të kanë komplimentuar, kemi diskutuar. Si ne e kemi bajtur kaq të fshet këtë fakt, mama e dy fëmijëve. Si ke mundur? Jetën private gjithmonë e kam bajtur shumë për veten time, dhe duke qenë se njerëzit komentojnë, flasin, nuk merren me mua se Silvana, kam vendosur që për shumë kohë që jetën private ta kisha vetëm për veten time. Nuk gjen një fotografi tënde me bashkëshortin, kërko sa të duash në rrjetet sociale. Pam, ka që fshet Silvana. Jam ruajtur gjithmonë. Je ruajtur gjithmonë. Kush është aty mi Ajla? Klausi, mami me mua. Edhe me ty. Sa vjet që ti Ajla ma tregon pak bjetës tani? 4. Ti je 4 vjet. Çfarë të pëlqen ty? Më pëlqen që të bëj foto. Të pëlqen që të bësh foto. Çfarë ndërsa ishe me fotografin, si po pozoje, si e mbaje dorën? Si e kishe vënë? Shumë. A ty? Po, më pëlqeu dhe njëra që i kështë vënd të fytyra këshu. Ma të regon që këmua si, se unë nuk di si dalë fotografi. Shumë. Kështu, ha? Kështu duhet. Po pse duhet kjo kështu? Qarë të regon kur i këshu? Nuk e ti. Del më bukur? Po.